I penduar dhe me duar në kokë është faqur këtë të shtunë në seancë Esmerald Balla, autori dyshuar i vrasjes së babait të tij, Enver Balla. Gjykata e Durrësit caktoi masën e sigurisë arrest me burg për 30 vjeçarin dhe bashkëpunëtorin e tij, Edison Brahaj. Para togave të zeza, Esmerald Balla pohoi se vrasjen e ka bërë për vetëmbrojtje, duke i qëndruar dëshmi së dhënë para hetuesve. Ndaj tij rëndojnë akuzat, vrasja për shkak të marrëdhënieve familjare, mbajtja pa leje dhe prodhimi armëve, armëve shpërthyese dhe municionit, fshehja dhe azgjësimi i kufomës. Ngjarja tragjike u regjistrua në fshatin Shënavlash të Durrësit, më 13 gusht. Një shumë parash prej 75 milion lekëve të vjetra u bë shkak që babë e birë të konfliktoheshin e më pas ky fundit të qëllonte për vdekje 62 vjeçarin. Për të humbur gjurmë, trupin e babait e transportoi nga Stani, vendi ku ndodhi ngjarja, në Pus. Në ndihmë të 30 vjeçarit i erdhi edhe miku i tij, Edison Brahaj, i cili e ndihmoi në transportimin e viktimës.